e thënë kështu, duket mbase jo për ju, po për popullatën, për gratë, që na duket edhe pak si traumatike, si është një, në fund të fundit është një trup i huaj. A ka dhimbje kur Inserohet. inserohet? Është e vërtet, edhe është një pikë kyçe shumë e rëndësishme që e cek. Duhet në fakt të filloj fillimisht me këshillimin e pacientes. Nuk ka një diu, themi ne, njërë më të mirë se sa tjetrën, por duhet rishikuar që cila është ajo që është më e favorshme për organizmin e pacientes. Jo gjithmonë duhet të niset nga kostoja, jo gjithmonë duhet të niset nga çmimi apo nga gjëra të tilla, por duhet niset cila është një formular paraprak dhe një përgatitje paraprake që duhet bërë çdo paciente nëse ne duam të ndjekim gjitha këto rregulla. Ndër këto është ekzaminimi vaginal shumë rëndësishëm, është mbërja e afogenitalit ose kultura, sepse duhet të vendoset atëherë kur ne jemi të sigurta që nuk jemi në prezencë të një infeksioni aktiv, sepse ajo duke kaluar nga një territori jashtëm, duke kaluar përmes mukozës së vaginës, qafës së mitrës dhe futet brenda, duhet të minimizojmë sa më shumë vendosen e infeksioni nga jashtë në brëndësi, sepse duke qënë se ado qëndroj për vite e vite, diskutohet 3 dhe në 5 3 vjetë dhe deri në 5 ndoshta, vjet është të themi më koha. përpara, thuaj që mund të mbahet një diu edhe deri në 10 vjetë në mëse se bëhet një follow-up i regullt. Por, studimet më të fundit një thnje më shumë më shojnë më mirë ajo të ndërohet të pak të në krye të 5 viteve. Përveç atyre, një tjetër protokoll shumë e rëndësishëm është bërja e paptestit, në të cilën ne konfirmojmë që nuk ka qeliza anormale në pjesën e jashtme ose në pjesën e qelizave të kanalit të qafës së mitrës. Dhimbja në fund të fundit është momenti ku ne duhet të bëjmë dilatacionin, pra hapjen e kanalit të qafës së mitrës, e cila është diçka rigide, dhe vendosjen për të siguruar kalushmërinë e këtij trupi të huaj. Ky është një moment që realisht shkakton dhimbje, sepse kalon një kalvar diku te 3-4 cm, Centimetra. në të cilën duhet hapur. Kjo është realisht një diçka shumë paciente këtë gjë mund ta tolerojnë në mënyrë shumë të kollajshme. Cilat janë ato paciente? Janë ato të cilat kanë kaluar dhimbjet e lindjes, kanë bërë një lindje naturale. Sa më shumë lindje naturale kanë bërë, aq më e zbutur dhe aq më atraumatike bëhet kjo. Më duket edhe pak personale ky pragu, të themi, apo toleranca që ka Ajo secili me dhimbjen. po, kjo më shohet shumë dhe kjo është arsye që ky është momenti në të cilin ndihet dhimbja e kalimit, e matjes, të gjitha këto, sa më mirë të pozicionohet pacientja, sa më mirë të këshillohet ajo, dhe t'i thuhet që kjo gjë nuk zgjat më shumë se sa pak sekonda. Sekonda, po. Ndërkohë, elementi i dytë në të cilën mund të perceptohet dhimbje është momenti kur ne e kemi vendosur në brëndësi të mitrës dhe duhet të sigurohemi që ka arritur fundusin e kanalit dhe nuk kalohet tek kësaj, sepse tek kësaj pasaj rrezikohet të bëhet ruptura, çarja e mitrës. Ky është një moment në të cilën mitra si një organ shumë inteligjent, duke kuptuar që i vin një trupi Trupi huaj huaj. si jashtë, bën atë mbi reagimin e vet dhe krijojnë disa spazma apo kontraksione, të cilat edhe këto perceptohen nga pacientja. Ky është momenti në të cilën instruktohet dhe i thuhet: nëse ti i ndjen këto brenda 24-48 orëve të para, ne mund të ta bashkëshërojmë me një analgjezik. 6 muajt e parë, sidomos 2 muajt e parë, po le të themi më mirë është ta bëjmë shtrirjen e follow-upit 6 muajt e parë, është që si do ta mirëpresi mitra këtë trupin e huaj. Atë do thosha, reagon njësoj tek të gjithë apo kemi reagimi Jo, individuale? edhe kjo është shumë individuale. Për shembull, është vënë re tek ato paciente në të cilat kanë insistuar dhe kanë dashur që këtë sterile ta vendosin brenda pak muajve nga lindja, mitra duke qenë se nuk ka atë tonusin ose ka vitet shumë të zgjeruar dhe bëhet një flakje shumë e kollajshme apo edhe një migrim jashtë kavitetit të endometrit, nuk ka qenë me po të njëjtin sukses si dikush që e vendos atë tek ajo periudha të paktën 6 muaj pas lindjes ose Një vit pas në lindjes. një vit pas lindjes. Një moment tjetër kyç shumë i rëndësishëm në të cilën ne përzgjedhim pacientet është si është kompletuar me atë kurimin kundrejt infeksioneve, përgjigjen e Që ju paptestit, përmendët.